Uine keni duket çikan mar para. Uine keni në skenar, uine keni në skenar të shkruar. Kot kemi filluar apo jo? Ja. Gjithmonë ka një fillim. Mbarimi nuk vjen. Sa mos jemi në skenar tani brenda. Zonja dhe zotrin mirë mbrëmë. Jemi rikthyer në esencë. Nuk është një natë nga ato të 8 marsit. 8 mars do të kemi çdo ditë. Sot me të ftuarit e mi të mrekullueshëm, do të flasim për jo vetëm atë që na ka bërë kokën, po për atë që është gjendja më e madhe emocionale e shoqërisë, për atë mbi atë për të cilën varet jo vetëm jeta, por varet gjithë fryma shoqërore. Do të flasim për gruan shqiptare, për gruan e viteve 44, të para 44-s pak, por edhe të pas 44-s. Do të ndalemi te fenomeni i gruas shqiptare, e cila ishte propagandë, ishte njësi për të njësi pjellore për të shtuar shoqërin, apo ishte thjesht një vegël e burit dhe shoqëris, apo ishte asgjë. Djekim një insert të shkurtër të përgatitur nga unë dhe kthehemi në studio për të nxehur pak debatin më shumë. Gruaja shqiptare është parë gjithmonë si simboli punës dhe i ndershmërisë, si muzikë mejhanesh e çakërdisur nga flaka avullore e drurit dhe alkoolit. Ajo ka qenë gjithmonë një grua gur, që e ka përballuar vetëm me sakrificën prej uragani, të ndodhive jo dhe aq të mira në jetën e saj. Këtë e tregon modestia e nënave tona, ku të paktën çdo shtëpi shqiptari e ka një grua që sakrifikon ose që ka sakrifikuar në heshtje për të tjerët. Quhet vetmohim. Me pak fjalë ajo është një qënie që heq nga goja bukën e saj për atë ose ata që nuk janë ushqyer ende mirë. Gruaja shqiptare është edhe mbartëse e një mëkati që nuk e ka as zonja Eva. Ajo mban mbi shpinë një lloj qepje ashtu siç është në shpirt e në jetë. Ashtu siç është edhe shoqëria jon. Habi e madhe, habi si jeta në valët e detit. A ka faj deti për valët që bën zhurmë në breg? Jo. Ne kemi mall sa ka deti val, thot kënga. E kënduar edhe kjo nga një grua. Gruaja shqiptare jo gjithmonë e ka pasur fatin të jetë shenjë ose pikë drejtimi pavarësisht se shfaqur në për statistika në rolin e mbrojtjes së vlerave njerëzore, familjare dhe shoqërore. Pasi gruaja shqiptare sot nuk e ka shansin dhe fatin që të jetë matriarkat. Në fakt, për nga ashpërsia, gruaja jon një herë është i bën të gjitha. Ajo shpeshherë e kalon planin me vite të tëra, ama të gjitha brezat e viteve kanë qenë të pa edukat me të. Ja për shembull një burrë me mustaqe, se shqiptarët janë trima me mustaqe. Në kanunin e Lek Dukagjinit, gruaja jon shqiptare nuk ka as të drejtën e pronës. Duke trashëguar kështu çrregullimet hormonomentale të burrave, gruaja nëna, vajza apo gjinia femërore shqiptare rrugës u pasi e brisht. Duket sikur një pjesë e shoqërisë sonë ka urryer gruan shqiptare dhe një pjesë e do. Faktikisht, pas pavarësisë ajo thjesht lindi në një hapësirë të vogël publike. Gjatë viteve 20-30 ishte ende çupëlin. Pastaj gjatë viteve 40 u bë vajzë luftëtare, u bë aktiviste. Dhe nga vitet 50 e tutje kaloi në një fazë përdorimi mes propagandës, pjellorisë, punës, parimeve, paras, publikut dhe mitrës së saj. Sa nuk kuptohet dot nëse edhe vetë realiteti ishte një propagandë e vërtet që gjallon sot ende nga partia, sistemi, shteti dhe e drejta natyrore për të qenë grua. Mos të harojmë se gruaja shqiptare para së gjithash ka qenë edhe mosënjtore. Është populli ai që buzgaz me trishtimin prej vuajaristi e ka parë gruan shqiptare thjesht si shenjë kujtimesh delikate, si ethe bërtitse në shtëpinë e egër, si medalje ku nga të dy anët shkëlqen e që nga brenda vlon nga antivlerat më të sinqerta ndaj shtypjes me dhunë të gruas. Megjithatë, gruaja shqiptare sot i ka përcyer pengesat. E rëndësishme është që në këtë vend gruaja duhet të bëjë më shumë për gruan. Të jesh grua sot e ka fituar pavarësinë, por nga ana tjetër, ajo është e varur nga familja, burri, ligji, politika dhe e pambështetur mirë ende edhe nga fuqitë e errta të natyrës.
Jemi rikthyer në studio pas insertit. Do të prezantoj të ftuarit e mi të mrekullueshëm, zonja Sevim Arbana, aktiviste e gruas. Jam rregull? Zoti Ergys Mërtiri. Ose më sakt, aktiviste për drejtat e njeriut. Aktiviste për të drejtat e njeriut dhe të grave, se më pëlqen ta theksojmë çik të qofse mund ta përjashtojmë. Vetëm jo të burrave. Dhe të burrave. Dhe të burrave. Ergys Mërtiri, mirëmbrëma, sociolog dhe Artan Shabani, studiues, kritik, artist. Ta themi këtë, ish drejtori Galerisë Kombëtare, jemi në rregull? Për momentin nuk e themi, po le ta gjajmë. Pse se është pushim Galeria Kombëtare? Po thuaj koleg dhe jemi në rregull. Në rregull koleg. Mi ke thënë gjitha. Ju kam ftuar për të folur pak për një album, i cili, të cilin e zbulova para disa ditësh. Është një album i vitit 72. Nga atje mora spunton për të bërë këtë debat. Dhe gjithmonë kam pasur një pyetje, se vim po e nis me ju. Si e keni parë ju gruan shqiptare si fenomen në shoqërinë tonë? E keni parë si një qënje që duhet jetë atje, sa për të thënë? Apo e keni parë si një gjë më të rëndësishme dhe që rinë hije gjithmonë? Natyrisht, unë s'mund të shofë si një qënje. As njerë se kam parë si një qënje si që mund të rinë. Si ka qënë ajo në të vërtet? Po, me që e nisët me albumin e fotografit mrekullueshëm Petrit Kumi, unë do të thoja këtë që së pari është një temë shumë delikate për ta diskutuar dhe për ta krahasuar, se mund të themi sot, aq më tepër ne, një brez që ka jetuar në dy dekadat, në dy epokat, le themi jo dekadat, dy epokat, një epokë të kuqe dhe një epokë që nuk merret vetë ngjyrë ka, por le ta themi blu ose epokë shpresë. E para, duke shfletuar albumin e Petrit Kumit, vërtet mua unë nuk kam pik nostalgjie ose të shikoj në një gjë që të më ngjalli një gjë të bukur. Nuk më ngjall. Ai album është një realitet i dhimbshëm, realisht shumë i dhimbshëm i gruas. Kur lexova dhe parathënien që kishte bërë Elena Kadare, aty u demoralizova totalisht. Dhe thash ne të kohës. Dhe kjo është kulmi dhe kjo tregon që ne nuk ndryshojmë. Ne ndryshojmë formën, po përmbajtja është pa ajo, sepse janë pa ato njerëz që dikur kalonin në atë ditirambet për sistemin, sot prap nuk flasin ose nuk ka rëndësi kjo, nuk ka rëndësi kjo. Por si grua, unë për shkakun do thoja, ndonse në atë kohë kam qenë shumë e re, nuk doja lejoja vetes kurrë që të bëja një dedikim aq të bukur, sepse edhe unë jam rritur në aksione, kam shkuar në aksione, kam shkuar në servitje ushtarake, kam mbajtë radhën për talona, për vajguri, në cilin aks, në cilin tabloj e mi e prezentuar. Që ta dim të pak kur të kalojmë të të kujtojmë nëse. Edhe se kam gjarit të të meshme në zbor dhe në aksion, në Biles kemi qenë në Shënvasi, që një vënd aq i bukur që se ç'a do t'i bëni masaj Shënvasisë. Shënvasi është mbas qeparoj, që është atë ka pikturuar Perëndia, ne do ta kthenim tash. Atë që ka për Perëndia do ta bënim. Kodra do t'i bënim fusha. Kjo ishte parruga. Aty është edhe burgu i Shënvasisë. Është edhe burgu i Shënvasisë dhe atje ne ishim në skuadër dy djem dhe një vajzë. Djem tash kishin njëri kishte një si tokmak që e merrte dheun dhe shtypte. Unë nuk e di çfarë bëja, po e di që do mbushja me lopat dhe më futet një shumë këmbësh në gjoks, në bluzë. Dhe unë u lëri aq shumë dhe këto të shkretë të dy çunat vinin që të më shpëtonin, po unë kisha turpin tash si mund të hapsha unë bluzën, kupton? Një sistem i tmerrshëm që gruan e shpërfituroi nën parullën e barazisë. Ishte një barazi. Tani të kthehemi. Ju thatë për para 40-s. Kemi disa plane që ne ka mundësuar. S'mund ta krahasosh sepse ne vim nga një vend feudal. Në 40-s Shqipëria ishte realisht një vend feudal. E para 44-s. Po. Mund t'i shohim dhe mund t'i komentojmë. Po megjithatë edhe para 44-s pati një lloj lulëzimi të gruas shqiptare, një lloj edukimi, institute femërore që u krijuan. Ne filloi me Motra Qiriazi, ka figura shumë të shquar edhe në shkencë, në art dhe në histori dhe në biologji dhe në sport, madje edhe në shoqërinë civile, nëse mund ta formulonim, sepse kishte përpjekje. Këto përpjekje pastaj u shtypën dhe u drejtuan në një zhvillim formal, siç që
periudha e diktaturës. Vetë ndjera në xhmijet Xhuglini ka studiuar te Institutin e Nëmbretresh. Ka qenë me mamin tim në një klasë. Jo, e di prandaj thash për të ngacmuar pak më. Këtu në Tiranë. Po në Tiranë. Në Tiranë. Po pas 44-s, si la shfaqet gruaja shqiptare Ergys, nëse ke një... Në këndvështrimin e burit do ishte më mirë. Po. Jo, ja, ku dolën fix planet e 44-s, të cilat i kam mundësuar nga arkiva ime, të cilat me zi i kam gjetur në fakt. Këto si janë 24-s, jo, vitet e aksioneve. Pas 24-s, e ndava si që ndahet periuda... Pas luftës dytë botërore. Po, pas luftës dytë botërore. Ka një kështu më ndonë, parë më ndonë që nuk duhet bërë krasim njësë të kaluarës, themi feudale që e qymë nëse para moderne, me realitetin modern, sepse shoqërit para moderne, më ndonë, kanë sistem tjetër ndërtimi, funksionimi, kanë funksionalitet tjetër, modernitet është diçka krejt tjetër, dhe ne nuk mund krasojmë dy periudat cilat nuk kanë të njëtat mënyra se si funksionojnë dhe të njëtat pritshmëri, domethënë. Kështu që shpesh herë kur flitet për komunizmin thuhet që ajo emancipoi gruan sepse nxorri nga ferexheja apo etj etj. Nuk është qëllimi ky mendon. Problemi është çfarë solli në jetën e gruas, pra a jetonte gruaja mirë, a jetonte normalisht, a ishte ajo një qenie që i gëzonte drejtat dhe jeta sa ishte e lumtur e këndshme etj etj. Sigurisht në atë kohë edhe burri nuk mund të ishte i lumtur, por gruaja në kohën e komunizmit mendoi që ishte dyfish e palumtur, sepse parasi se në duke fitoi disa të drejta, disa, ku diun, hapësira, u punësua, u shkollua, etj. Etj. Në thelb ajo ishte dyfish e ngarkuar me punë, dyfish e shfrytzuar, dhe nga ana tjetër ishte dhe dyfish e mendojnë e sakatuar në që nga imazhi deri në sjellje. Gruaja në kohën e komunizmit u kthye një lloj varianti alternativ i burrit, domethënë po të shohësh edhe ku diun fjalimet ose e kohës ose këto kronika televizive të lajmeve apo edhe nëpër filma gruaja komuniste që kishte sy shqiponj, shikimin lart me kështu vështrim krenar, shpatull gjëra, bicepsi i krahasueshëm me burrin, domethënë edhe punonte turni tretë. Edhe madje fliste edhe me r, domethënë të realizojmë planin në përbashkët, domethënë gjithë kjo krijon një lloj hermafroditi, thosh domethënë që a është gru kjo, edhe ka qenë një barcelet ashtu këtu me r. Si? Ku e ke hasur këtë me r? Në për gjithandaj, ja. Shofësh, domethënë, kanë atë prirje të flasësh me r sepse do potencë, domethënë, pra do testosteron gruaja që tjetë në nivel në dur feminin. Domethënë, kjo mendoj un e denaturoi, pra, domethënë, solli një lloj qenie e cila duhet të konkurronte me burrin në burrëri, domethënë, dhe pra nuk e ndanë natyrshmërinë e alternative burrit. Ta bëjmë gruan si burri. Domethënë, kjo mendoj që ndërkohë pastaj ishte vuajtur e shtypur sepse punonte 8 orë shkreta në punë, vinte, bënte edhe 8 orë tjera, domethënë ishte dhe emancipimi nuk ka nisur sepse regjimi i dhimbseshin gratë dhe donte që ti ngrinte ato ti zhvillonte apo ku diun. Ishte fasadën. Është qartë thënë që në fjalimet e Enverhoxhës, në vendime në raport të gjitha që gruaja është një forcë e madhe punëtore, domethënë është një forcë e madhe ekonomike dhe duhet ta shfrytëzojmë ekonomikisht. Pra sistemi mendon që shiko, këto gratë që punojnë për burrat, pse mos punojnë për neve, domethënë për burrat bën çfarë duan, po ti marrin në fabrika që sepse në thet intencion kishte dhe fasadën. Diktatura ka fasadën. Po kësaj pastaj kjo u vesh. Ta shohim te albumi që dokumentojmë më vonë. Bën ka e thot Enverhoxha vet, domethënë për fjalime që duhet ta nxjerrim gruan sepse është forcë e madhe punëtore e cila i duhet vendit për punë, për krah pune. Por imagjinoni një vend ku rrogat dhe çmimet përcaktoheshin nga regjimi. Pra niveli jot i jetesës, standardi i jetesës, nuk është se varej nga shtimi i gruas i krah pune për familje, për në funksion të familjes. Nuk është se deri dje punon dhe burri dhe so punon dhe grua dhe ne jetojmë dy fisë e marim dy rroga. Rrogat dhe çmimet dhe mundësit e tuaj përcaktohen nga ai që të ushqen, më dhënë. Dhe në thelb, standardi mbeti po ai, për më sëndë nuk përkejsua, me gjithë se grua e dolin punë. Pra në fund fare ajo u nxor në punë me dhunë dhe nuk ju dha si zhvillim ekonomik fakti që ajo po kontribon, pra familjes, pra ajo nuk ishte në funksion të shtimit të ardhurës së familjes, por në funksion të nevojës së ekonomisë së varfëruar socialiste për krah pune. Pra një lloj mendojnë nuk është e punësim për t'i dhënë liri gruas, por është një punësim për ta shfrytzuar ekonomikisht në mënyrë shtetërore, pra një politikë, pra
për mua kjo është mënyrë stabilitet. Pavarësisht se kjo mund të sjell nga ana tjetër që gruaja sigurisht në raport me burrin fiton një farë, kjo është efekt i pa pavarësi. Por në thelb qëllimi dhe ajo çfarë solli realisht ishte rritja e skllavërimit të shoqërisë nga burrat për azgjerimi edhe tek gratë. Do të thënë kjo ka qenë në gjithë kapilarët e shoqërisë shqiptare. Në çdo gjë. Zoti Shabani, si shfaqet gruaja në artin pamor shqiptar? Po, pra, gjithë ky tension, gjithë ky realitet i periudës nga 45-a deri në rënjën e murit Berlinin, nëse nuk gaboj 89-ën, pra, që mbyllet ideologjia dhe ideologizimi i imazhit, pra arti i angazhuar, gjithë periudhë reflektohet në artet pamore, në monumente, në afish, plakate, pikturë, mozaik, monumente në për fasadat të qendrave historike ose të muzumit kombëtar. Pra, gruaja ishe në funksionin e plot, pra, kodi i emancipimit, pra, emancipimit në formën e propagandës. Pra, emancipimi dhe propaganda pak a shumë është e njëta gjë, nuk janë të shkëputura në opinionin tim. Pra, gruaja në aksion, siç edhe zonja Mosolin kujtesë, unë shkoj e pikturoja në këtë zonë e Shëmbasit dhe në zonë e Lukovë, sepse ishin aksionistët. Pra, dhe ne, kur bënim diplomat e shkollës, duhet të reflektonim entuziasmin, ky entuziasmi i rinit shqiptare, pasaj me gra, me dje, me vajzë, me gjithë. Që ishe gruaja si monument, gruaja si nën, gruaja për disa punde të rënda, kështu që duhet ishe barabart me... Mund të komentojmë pak regjia, të shojmë pak pikturat që në ka sjellë Zoti Shabani të Galerisë Kombëtare për të parë atë forcën binatyrore të gruas. Po, hynesh, po. Hynesh në punë, ama. A kjo është letër në familje. Po. Po mirë, nëse gruaja ishte forcë madhe në punë, ishte dhe forcë madhe në jetë. Ç'të keqe ka? Po. Puna është pjesë e jetës, e jeta ishte nëpërmjet punës, sigurisht. Mbrojtja e dheut, ndërtimi i realizmit socialist dhe thelbi i kësaj është ndërtimi i njeriu të ri, ose formimi i njeriu të ri. Qoftë burri, qoftë gruaja, te fëmia, tek shkolla, tek... Pra, kjo propagandë nuk ishte thjesht në një seks, ishte në gjithë kapilarët e shoqërisë shqiptare. Të paktën në artin pamor, nuk po flas njëtën e përditshme, këtë do të na thotë arti angazhuar, po. E ndërtoi realizmi socialist një lloj njeriu të ri? Po, e reflektoi dhe vazhdoi të jetonte me këtë gjë? Patjetër, ne kemi akoma sot, jo për shkakun këtu shikojmë në orën e Klementit, më thonë se Shiaku, po. Me një gjë në orën e Klementit, është ai, kjo është vepër e Llambi Blidos, pra gjithmonë në sfond me këto parurat e propagandës, pra propaganda manifestohet në të gjithë dimensionin total. Kjo është e Bariamatës, vepër e Skënder Kamberi, pra gruaja në revolucion, gruaja heroin e luftës nacionale çlirimtare. Nora Klementi, një imazh i fortë. Gruaja në traktor, gruaja në pa dyshim, në tekstil, në traktor, maternitet, në shkollë, në arsim, në elektrifikim, pra gruaja në të gjithë dimensionin. Dhe s'kishte asnjë grua që çante për të dashurin ose për... Por, realizmi socialist e prezentoi ndryshe pjesën intime, pjesën e feminitetit, pjesën e dashurisë, të themi, dhe pjesë e dashurisë duhet linte në kantierin e ndërtimit. Në ushtri, ose në aksion. Në aksion ishe me modës, ishe më, sepse ishe dhe koaj që... Se në ushtri kishim armiku në arova që duhet të... Kishim ushtri kishim dashurisë. Po armiku me forcën e dashurisë. Por që arti realizmi socialist e përfajsoj, e prezentoj edhe e lartësoj në një dimension të themi mbi real, kështu që gruaja me ato shpavluar, me muskuj, me atë vëzhgimin e mpreft edhe të largët, kështu që ishe një ikonografi dhe për burin dhe për gruan dhe për gjithë aktorët të themi e ndërtimit të realizmit socialist ose të formimit të njeriu të ri. Sonja Arbana, mund të themi ne që edhe gruaja e para 44-s kishte propagandë në veprimin e saj tjetës, apo ishte e qetë? Duke mësuar, ishte shtëpiake e mirë, shiko, ishte singer, thëm, makinë qepse. Unë do thoja këtë që të paktën deri në 44-ën, edhe më përparasht, gratë shqiptare as nuk e mendonin që mund të ngrinin krye, që mund të pretendonin, që mund të kishin ëndra dhe të luftonin për t'i realizuar. Ato nuk, dhe unë ka parasysh gjyshe tona, nëna tona, gjitha ishin
Do me thënë, qa u binte Fati? Dhe Fati tyre, natyrisht, caktoj nga burat e shpis, nga gjyshi, nga babai, nga vllai madh, nga varet nga sa përbërës kishte familia. Dhe nuk u zonin të kishin përtej këtyre vendimeve të burave, ëndrat e tyre. Ishte një pakic shumë e vogël, dhe unë po të them, ka në 30 jetën, për shumë, ka 25-20 ka në Shqipëri gjithsej 10 gra që ngisnin makinën. Ka qenë gruaja e kryetarit bashkisë të Korçës, që ishte shkodran me origjin, se s'po më kujtohet mbi emri, ishi pak gra që ngrisni makinën. Korça e asaj periude, një qytet emancipuar, është një qytet. Nuk ishte korçare, ishte i emëruar nga Zogu në atë qytet, ishte nga Veriuaj, po. Por duhet të thënë që për një grua të viteve 30, po, sfondi. Edhe në Tiranë kishte edhe në Tiranë që ngisni makinën shumë pak gra. Nuk ishte kërcënuar. Pastaj gra si Sabia Kasimati, për shkak që ishin biologë të shquar që kishin mbaruar në Amerikë, në mysin e kokalari, ishin shumë të pakta, po kishin filluar ato filizat, po në përgjithësi gratë, prisni fati, do me thënë destini, ishte për ato gjithçka. Fati, qajsit, dhe këtë fat, ja vendosnin pjesa mashkullore e familjes. Dhe nuk mendoj, ne deri në 46-ën kemi fishekun në Paj, në zonat veriore, në fshatrat e Lezhës, dhe kjo është, se nuk është në veri fishekun në Paj, është në ca fshatrat të Lezhës. Ose, kur vinde miku i shpis, që duket sot duket një prall me mret, po ishte vërtet, vinde miku i shpis dhe i ofronte gruan. Kjo ku kam gruan? Është e vërtet kjo, Sabin? Në fshatrat e... Jo, në Mirdit. Në këtë zonën e Lezhës, edhe më duket dhe në Rubik, fshatrat e Rubikut. Jo në veriun ekstrem. Po për arsye fetare, për arsye... Jo, respekti. Respekti për miku. Gruan, a? Për gruan. Ja, i pëte gruan e shpis, vajzën gruan, të këkishtë. Dhe nëse se respektoje? Nuk e di këtë pjesën, po respektoje. Ishte fjallë... Ti ke pas misi në atë zonë, ja? Unë nuk kam pas misi në atë zonë, po kam një rast personal. Do me thënë, a e kuptoni qa Shqipërije flasim. Kështu që në 25-ën, kur erdi një psikopat në kryet të Shqipërisë, dhe bëri këto gjëra, që bëri këto elektrifikimin, shkollë, luftën kundër analfabetizmit, rindërtimin e vëndit. Një pjesë shumë e madhe e shqiptarve e përfshirë dhe gratë, se gratë filluan dalin nga shpia. Ishte gjë e madhe, në emër të barazisë, pavarësisht se ato s'po e kuptonin që po burzoheshin. U burzuan, sepse ishte aju që tha profesori. U bërë njeri u i ri, ishte ky, dhe vazhdojmë me njeri u në rise. Në dirigencën politike, kanë qënë. Nga anë atjetër, ne nuk mund të mos të pranojmë që gruaja ka qënë një... U zhvillua. U zhvillua, sepse u arsimua. Por... Ju e keni vetë dalimin, më keni thënë që e keni pasur vetë dalimin në shtëpi mes gjyshes, dhe mamas tuaj. Shiko, po... Mund të ma shpjegoni pak si është? Shiko, do me thënë, brezi i gjysheve tona nuk kanë qënë të shkolluara. Flasë për gjyshe time, që ishë një grua aqë aristokrate, dhe aqë mëndqur, dhe aqë dinte gjithë shka, po nuk ishte për shkollë. Po kanë qënë të dala. Ama kishte, ishin të dalë, se shëtisnis në mos në Stambol, dibra e madhe, e ka patur pik referimi Stambolit, nuk e dipse, madhe unë kure pësha gjyshe. Nana, po miru i në 30-ën, që i këtu dhe buat nga dibra e madhe, nga shkjau, se shkjau i thonin. Por se e rëdhët në Shqipëri, kishit gjithë Evropë, kishit gjithë. Jo, gjyshe thonë të guri ranë në vend të vetë, thonë di branët. Do me thënë kjo, atë dhe dashuria, se e djeni vetëm më mirë vëndëve, sepse nuk ishin të parë, nuk ishin shëtitur, nuk ishin konceptin e anglezve. Anglezët thonë, a dhe o imë është atje ku është paraja. Po jam më kozmopolit, më pëmë. Jo, prandaj, se kam bërë koloni prej sheku ishtë ato, dhe kanë që zhvillimin atje ku është parë. Pavarësisht që kanë që kolonizatorë, dhe kjo është gjë tjetër. Por, koncepti i lëvizjes, është shumë i pranueshëm në popull që janë zhvilluar. Ne ishim një popull i padal fare. Kështu që koha e diktaturës, koha e verë, 25-a u prit nga një, dhe shumica nuk kemi qënë në popullësi qytetare. Ka qënë 70% popull rural. Ndoshash, akoma shumë. Tani është, kjo është... 75% qytetë i nësë... Tani është shumë e rezikshme, sepse tani është ruralizuar qytetit. Dhe kjo është koncepti më i frikshëm të ashtë, se s'kemi balanca fare. Modifikuar me rabotimi qytetin si fshatë. Ato ka nardhur nga fshatrat dhe kujtojnë se janë qytet, jam qytetar. Po si qytetar, se të bësh qytetar, duhet të ndryshosh konceptin me breza.
Do të prej sa të bësh qytetar në mendim. Nuk është jo rezidenca, nuk është rezidenca. Po, nuk është toka ku ti jeton. Është mentaliteti që ti e ngren me dekada, më duhet shekuj. Një gjerman në një koncert në 97 në opera, më thotë mua, dalin këto prezantuese tona me minifunde, 97-ën. Thotë, sa mirë u se vim, ne na u desh 100 vjet për të ngritur fustanin nga fundi këmbës deri këtu, sepse janë zhvillime normale. Graduale. Ne i bëm, edhe zhvillimet i bëm anormale. Ne nuk kemi zhvillim real të gjithë gjërave. Mos ndoshta nuk është zhvillim, është ndryshim vetëm kaq. Jo, nuk është zhvillim. Jam shumë dakord. Po, pra është ndryshim edhe këtë po vuajmë ne sot, sepse ne për shembull brezi jon sot që është brezi i aksioneve, brezi unë mendoj që jemi ne e keqja shumë e madhe e kësaj kohe. Jemi ne jemi me një këmbë në atë kohë, me këtë këmbë kështu, duam të bëhemi modern, duam të bëhemi globalist. A mund ta pranojmë bashkë që ju jeni, brezi juaj është e keqja e madhe e këtij vendi që vazhdojmë mbajmë ende këto sistemi që kemi sot? Unë pranoj. Shumë faleminderit. Unë pranoj. Je njeriu i parë që dëgjoj që pranoj që brezi jon, po shpresoj që të jemi të fundit, sepse nga ana tjetër më frikson shumë indiferenca dhe impotenca e të rinjve shqiptar. Apatia. Po, është një lloj apati, indiferencë, që të mos reagosh, do të thotë nuk je i qytetëruar. Reagimi është qytetarizëm, gjithmonë. Reagjo. Faleminderit për bashkëpunimin. Ndjekim disa minuta sugjerime komerciale dhe rikthehemi në studio me gruan Gur, me çfarë të doni ju. Një album i porositur nga Këshilli i Përgjithshëm i Bashkimit të Grave të Shqipërisë botohet në vitin 1972 në titullin Poem për gratë shqiptare. Në kopertinën e tij shkruhet se është një botim me ilustrime dedikuar femrave shqiptare. Ideja e përgjithshme është gruaja në të gjitha frontet e jetës. Të gjitha sqarimet e pamjeve në këtë album janë bërë nga shkrimtari Lazar Siliqi, si dhe janë të shkruara në gjuhën angleze. Ndërsa redaktimi fotografik i takon të mirënjohurit Petrit Kumi, parathënien e albumit e ka formuluar shkrimtarja Helena Kadare. Në faqen e parë të përmbajtjes albumit, fjalia e parë thotë: "Sot këto gra janë të lumtura. Për më tej nga albumi Poem for the Albanian Woman, kemi shkëputur vetëm disa fotografi." Ndoqëm dhe insertin dhe tani rikthehemi në studio për atë të cilin na ka mbledhur sot. Siç ju thash më parë, ka ekzistuar një album i vitit 72, i cili e shfaq gruan shqiptare, për mua që nuk e kam jetuar atë kohë ashtu siç duhet, po ta shoh dhe po ta shfletoj me vëmendje dhe po ta studioj albumin, duket një grua shumë simpatike, shumë e zonja, shumë e rafinuar, shumë estetike, shumë e zhvilluar. Estetike, në fakt. Estetike për kohën. E veshur mirë është. Tani regjia do të na mundësoj albumin dhe ne do të komentojmë bashkë, por nuk mund të themi që të paktën gruaja e qytetit nuk ishte e zhvilluar. Ose gruaja intelektuale. Apo dhe ajo kishte Poem for the Albanian Woman. Kjo është... Po, atë të lumë tur njerë, po të themë që ne qeshni me komand, qani me komand. Këmë ishtë, për njësa urdhëroshit, për qëmë këmë do lumëroshit. Do ndjekim foto dhe do t'i komentojmë bashkë, edhe ja dhe u dhehej si shpirtëror. Bajnë që këtë, që sa të vrarë, sa të... Ja, kemi një që por ishtë. Jo, jo, ato s'janë gra njerë. Po, për njështë pra. Janë të... Ato, ata janë veshur me veshjet më të bukura, janë lyrë, janë zhgryrë, janë rregulluar sepse do të vinë takojnë shokun e ver. Pra janë në gjendjen më vezulluse që mund të kenë në maksimumin e tyre ato gratë. As buzët, as syt, as. Po të lyra kanë bën pak buzëkuq. Mund të jetë edhe çik retushim, një çik Photoshop. Mua më duken, vëdi, duken të vrarë, do të thënë, nuk duken fytyra njerëzish. Jo të lundur, po as normal. Një pyetje kam, pse u duke njerëzve me roxha i bukur atëre? Si ishte koncepti? Po se hante mirë jetonte, po jo se ai është një burrë aq i shëmtuar me 2 kg faqe.
U mendoj që makiazhi nuk ishte në portretin e femrës, po makiazhi ishte në gjithë portretin e shoqërisë shqiptare, në të gjithë infrastrukturën e vet. Pra ishte ai truku i makiazhit. Regjia, keni mundësi që t'i kaloni foto dhe t'i ngecni nga pak, nëse mundeni? Po, pas po t'i ngecni, t'i ndaloni, po. Fermo. Po. Për shembull, këtu kemi një grua nga fshati që është normale. Është normale. Po, fantastisht, s'ka bër një gjë të sforcuar. Po flet, ka një mikrofon të bukur atje. Dhe fitoria e kësaj është që ka dalë para gjithë të flasë. Po edhe që ka, po edhe që e ka fotografuar kumi, ndër të tjera. Petrit Kulli. Ergys, si mendoni ju, nga buroi kjo e keqja e madhe për ta transformuar këtë vend? Po së pari gruan, se ajo është më e rëndësishme në bisedën e sotme. Ka një gjë, vetë komunizmi si thelb, pra si ideologji, ka për synim të transformoj gjithçka në jetën shoqërore, domethënë, jo vetëm ekonominë, por edhe kulturën. Dhe madje në Bashkimin Sovjetik fillimisht ka qenë ideja që komunizmi ishte edhe kundra familjes, në thelb. Ishte edhe për lirinë seksuale ekstreme, domethënë që çifti të shumoj vetë dhe pastaj ishte shteti ai që do i rriste fëmijët në përçerë dhe në për... Pra ishte një lloj laboratori i riprodhimit të shoqërisë. Po të shohësh, fillim ka qenë shumë liberal edhe Bashkimi Sovjetik, por më vonë, kur filluan jo, domethënë pak më herët, pra domethënë ne nuk na kapi kjo periudha e liberalizmit të Bashkimit Sovjetik, ne filluam nga pjesa ku Bashkimi Sovjetik filloi të bëhej më konservator, sepse filloi të mos e menaxhonte dot më as fëmijët jashtëmartesor, as u diu shumë fenomene sociale që filluan dalin, por nga ana tjetër edhe filloi të mendoj për rritjen e popullsisë, sepse sigurisht që mungesa e familjes, pra e familjes tradicionale, sillte plakën e popullsisë dhe ata ishin si problem në fuqi punëtore, një dhe dyta për fuqi ushtarake, se kush do shkojë të na mbrojë dheun aq më tepër vende si vendet komuniste ku luftën e kanë në gen si instrument mbijetese. Atëherë fillon ta kthyen dhe ka dallime të mëdha në kodin civil, fillon kodi civil të kushtohet më shumë rëndësi familjes dhe madje po shohësh këto politikat që i kemi bërë dhe ne të nënës heroin me shumë fëmijë, të ku diun pra të nxitjes së pjellorisë, pra të bëjnë sa më shumë fëmijë të jetës familjare etj etj. Këta ne i kemi marrë nga Rusia, por është periudha e dytë kur Rusia fillon rikthehet tek konservatorizmi, sepse e pa që liberalizmi nuk e çonte aty ku ajo projektonte. Dhe ne e kemi tekaluar këtë lloj faze. Pastaj gjithë çështja e daljes gruaja dhe tjerë buron nga kjo lloj ideje që ta kishin që gruaja dhe burri duhet të jenë njësoj, pra duhet të jetojnë njësoj, mos kenë dallime kulturore, të shkëputet nga kthetrat e familjes. Një farë mënyre ka studius shumë që i kanë trajtuar edhe nga aspekti sociologjik, por edhe nga aspekti filozofik, që familja shikohet si kërcënim për sistemet totalitare, qoftë për nazizmin, qoftë për komunizmin. Sepse familja është duhet që tjetër vetëm se një vatur pushteti alternativ ndaj pushtetit politik. Që nga Rousseau ka qenë ideja që gjithçka duhet të jetë nën kontrollin e pushtetit të shtetit. Shteti duhet të ketë në sundim gjithçka. Çdo burim tjetër pushteti alternativ është rivalizues ndaj shtetit. Dhe shtetet totalitare nuk pranojnë dot që një institucion tjetër, qoftë ky familja, qoftë ky ku diun mjedisi patriarkal apo shoqëria apo ku diun të kenë pushtet jashtë kontrollit shtetëror. Kështu që edhe ky lloj liberalizmi, pavarësisht elementeve që mund të sjellin në ku diun në jetën sociale të gruas, në thelb ka pas për qëllim pushtetin, pra rritjen ekstreme të pushtetit, kontrollin në çdo gjë. Në qoftë se gruaja pra do kishte do kishte për referencë familjen apo lagjen apo komshinë apo ku diun mjedisin social ku ajo jeton, ajo nuk do të ishte dot plotësisht në vëmendjen e shtetit. Ajo mund bëhet vëmendje e shtetit kur ajo shkëputet nga lidhjet sociale. Ana Arendt më shumë e trajton atomizimin e shoqërisë, pra ku individi nuk ka lidhje sociale, i ndërpret ato, lisë mos lidhet farfisnore, fqinësore, etj. Dhe ai mbetet i vetmuar përballë pushtetit. Dhe duke qenë i vetmuar, ai nuk mund të organizohet dot kundër tij. Ai është i pambrojtur ndaj pushtetit. Dhe ai është i kontrollueshëm 100%.
Pra, është një lloj liksie e ndërtuar në perverse, sistem perverse. Po deri në 60-ën ka pas si... një frym më të lirë. Po, kërcej, më thën, kërcej në Hotel Dajti, kërcejeshin të shtunave dela, visheshin si pra, perëndimore, po. Vitet e liberalizmit. Ka qenë era europiane, ka qenë Shqipëria mundi. Kur pas 60-ës thon se ne kemi pas 60-ës filloi të pastaj në 70-73-75 me revolucionin kinez, pra kur filluam dashurinë me kinezët, filluam... Kemi festivalin 11 që është tipiku, vetërgjimi e stimuloi, madje ata shkuan Blen Kaseta, lufta kundërizmave që quhen. Pra Blen Kaseta xhazi dhe kështu që ti imiton. Burimet thonë që festivali 11 nuk është gjë fare në krahasim me festivalin e 8, 9 dhe 10. Sepse ju desh pra është kjo që thotë. Ju desh që të prapë që ta pociste të 11-ën. Dhe pastaj ata ndryshuan mend. Se kishte këngë goditën me xhamin. Grupi armiqësor në kulturë. Për ta internuar atë. Nëse kjo ishte në ja erdh pranverë apo unë se besova. Po pra. Ç'pranverë erdhi? Cila ose poezia e Nela. Ç'a kishte ose të dy Bisargjiti apo Bloshmit që i përshkatuan. Ti se besove ku? Ku erdhi kjo pranverë? Nëse nuk gaboj ka qenë mbledhje plenumit 4 në 1973 që aty i dha një blok çemento armato, themi të fort, dhe dënoi dhe artistët, poetët, shkrimtarët. Gjithë ata gratë pastaj. Patjetër, për shembull Max Velo na kanë dënuar në ato vite. 73, Edison Gjergon, Visargjitin, Alio Sekun, Patos Lubonia. Pra, pardon, Todi Lubonia, De Fatosi ka pas konsekvenca. Shumë artist janë internuar, shumë artist nga Tirana, piktop, shumë janë shuar në drejtim të Shkodrës, apo të Fierit, apo ku e diun, në Balsh, ose në vendet të tjera. Pra, aty u të kur, të themi, në përmjet një kontrolit të fort, dhe aty përfundon kjo entuziasmi ndryshe, të themi, jo një entuziasm utopik, po një entuziasm ndryshe, që reflektoj në këngë, në muzikë, në filmat, në letërsinë, në mod, në mod. Pra, në kodë e realizmin socialist nuk flitej për modën, pra veshja ti e denaturon grua, nuk e lë që të shprej fantazinë. Shqiportret, më falë, mund të shikoni tek ekranet. Po, këto janë edhe Niko Gjuf. Unë kam qenë në mes të Tiranës, në gjimnazin po thojse më të mirë Tiranës. Që më në stafë? Unë ke Sami Frashëri, dhe mua më kanë dzirë me 2-3 shoqe para shkollës për baluket. Kështu si që ke tani? Baluket, po unë i kësha flokët me shumë onde. Dhe unë natë të flejme shami se ishte moda me flokët, me baluket shumë. Me baluket. Edhe nga që ishim për këthyre baluke në nëzorë. Do me thënë, a e kupto qarë regjimi që ishte një regjim që të futej në krevat, të futej në dush, të futej një vajzë 16-vjeçare. Të futej në martes, të futej në martes, vendose sekretari, kryetari partisë, në qofë se unë nuk gaboj, pra emiratonte, po apo jo, në basë një biografie, pra dhe aty funksion një propagandës. Po, se dhim, se nuk nga të gjonë njëri, asa të dy nuk nga të gjonë të një. Si a bënde gruaja për të depiluar atërë? Nuk ishen... Të tregoj një histori reale? Po. Se kam arritur deri atje. Si ke të kurizit? Vajza ha... Ti e perverse, Pikola Peste. Dhe gjithë po e the me emër, po një kushurira ime, në Moska, po i 70-ën, di qka e tjilë, shko në Stambol. Në 70-ën. Me lene shtetit, kupto, ne kishim gjithë njerëzit ati, unë kësha gjaja. Dhe ajo i kështë këmbë tërlesh, tërqime. Para se të shkonë të në Stambol. Jo, jo, kur shkoj? Kur shkoj? Kur shkoj? Pra, mbri në Stambol, leshtore. Shkoj me gjithë qime. Bio, shkoj në Stambol, bio. Leshtore. Dhe gjithë njerëzit e shikonin, dhe kjo i thot kushurirës vetë, Stamboli, i thot, moj, unë e ti që s'jam e bukur, se mu shikojnë të gjithë. Dhe ajo me shumë delikatesi, thot, shikojnë se i ke këmbë tërqime, nuk ka bërvaki që të jenë gratë me qime. Ja, deri në këtë deregje, ose për shumë, ne, unë baj mënd që në kohën time, kur isham në gjimnaz, dhe kush ishim fakultet, meshim ato, kush dite jashtë, nasi të sapun luks, ose këshu, dhe ne ruanim e fusnim parmolive. E futëshim ke... Përdore për parfumin. E futëshim ke robet, mes robeve, do me thënë, a kupton, të të mohojnë egzistencë si femër. S'kishte parfume, s'kishte rimele, s'kishte
do me dhe në kremra më duke që kishte ato kremra që i prodhon të Nish Pro Pharma që kishte. Po do me dhe në ti s'pun të vishe si doje, ti s'pun të kishe imaginat për teja asaj që e vendoste dikush tjetër. Ti s'pun të ishe ti, ti s'pun të kishe jo stil, po s'pun të ishe ti. Regjimin ndërhynte deri te shihet estetike. Mund të thash ndërhynte me plan, jo. Zotria tha ndërhynte në krevat, në martesë, në krevat. Ti ndërhyn këdo marrun. Deri këtu. Domethënë si mund të flasësh pastaj për grupin deri te spermatozoidi i fundit, tek aborti, tek aborti pra lejo. Po aborti. Aborti un kur kam bër abortin e fundit, ti vet në shpinë botuese. Po. Ke abortuar? Po, kam abortuar. Se? Dhe isha, se nuk e doja fëmijën e tretë. Qartë. Dhe isha në shtëpinë botuese, ishte 91, s'kishte në ligjin e parë kemi bërë kundër raportit, se kam provuar në kuris. Në 94, jemi lobuar dhe shoqëra ime dhe unë. Sa vjeç ishe vi? Kur bërë abort? 39 kam qenë, 38, çka e tillë. Edhe në shtëpinë botuese ngjera ashtu dhe doja të abortoja, duhet të mesha një raport mjekësor. Raporti kishte tre alternativa, që unë nuk e dija. E dija një që duhet isha keq me zëmër, ose duhet ishe shumë keq nga trut, e të shmondur, e shkallës fundit. Kë zgjodhe të dytën? Mjekja që unë njofta, që ma mori motër e mori këtë të dytën. Të dytën, se shmë më kuriozë. Shmë pikante. Luan me këtë të dytën. Dhe, ishte një mjekë shumë e mirë që kishte... E kjede për gjëra tjera. Po, funksionon, me i vrasin. Ishte një mjekë shumë e mirë në mos gaboj tezi a halë e këti deputetit të PD-s që është me thuthu, që fletë. Palokës. Palokës, po. Me si fletë me? Me thuthu. Thuq, që është thuq. Edhe, ajo më tha, mua mirë, tha, do të abortosh, tha, po, e di, tha, qa diagnozë, ke gje shumë e rezikshme, shu që unë po të merohem, të shi, tha, ta japë, sa me, unë gela, shu, unë ishte si po të aqë, ku di shohë që a ishte, unë rëndësik ishte, do me thënë, deri në këtë shkallë, ti s'kishe të drejtë të vendosje për trupin tëndë. Ku e bët abortin? Ish histori tjetër, kam qënë duke jo gjitha rëfen. Kam qënë duke, jo. Jo. Jo në shtetë, jo në të këto gratë që... Kam qënë duke vdekë. Ashtu, ha? Si kishe raport dhe leoj, pëse të nuk kishe në mjetët. Dhe ma bëri në shpi, nuk kishte asë gjë. Një situatë klandestine, apo? Situatë klandestine, sepse shteti më tha mua do presësh. Më tha do presësh, kishin... Radhë? Ilaqës, kishin gjërat... Dhe në shpi kishte, në shtetë s'kishte? Nuk kishte. Ajo kishte, se i vishë të shtetit. Një mami që... Ato mami që përroni në shtetë, atë punë vishë. Po, pa tjetër. Një roba i qefë në shtetë, bëndë të modë... Kështu ka që hapur, me ato shtizat, me ato gjërat, kështu bëshë, apo me i lache? Po, që i lache, më... Ashtu, e? Një të merë dhe ajo që në ma bëri abortin dhe që duke më vdekë faktikish, po ajo kështë e bërë shumë, mu arestua pas 2 vjetës. Për këtë arsye? Po, e se më bënd të këshu, kështë e marë në qafë. Kishim vdekur dhe njërës tjerë. Kishim vdekur, po. Gratë kanë vojtër shumë. Po flasë për një grua që unë isha redaktore. Në Tiranë. Në Tiranë. Në Infrashërin, punonë? Në Tiranë. Në Infrashërin, redaktore e poezisë, kritikës dhe dramës. Kisha vizione, kisha letëzuar gjithë lojtë e shëmëtarve. Kisha një bot, kisha kryuar një bot paralele. Kisha kryuar bot, pa unë sretoja, unë me trup isha në Shqipëri. Imaginoti ishe në Kotëm, të Pelen, apo në Leskovik, apo në... Sa gra kanë vdekur me abortë, sa gra kanë vdekur. Në Lesh, në... Në gjithdo fshatë, në gjithdo gjithet tjetër. Bukë, që ku e dion? Gratë kanë vdekur, edhe në Tiranë, shumë. Deri në vitet 90, mos të lejojt raporti dhe në emër të një absurditeti, sepse njëri ju ka drejt vendosi vetë. Se kam dhek dhe gra në punë që janë këfyrë në eroina. Sot, si jemi me abortin, se vim? Jo, sot është tjetër. Êshtë tjetër që, ha? Kjo është qështje tjetër dhe këtu ka abuzime plot, sepse sot kemi për shumë që ne jemi shumë kundur aborti selektiv, që është shumë gender, që prap mentaliteti, patriarkalizme dhe idiotizme, së së mund të thua është patriarkalizme, kur e shikojnë fetusin që është femër, e abortojnë. Abortojnë femër asë njerë me dëshirën e vetë, por me konsensusin e saj dhe të vendosjen e borit, bashorti, vjeri, vjera. Sot në 2023. Ne kemi qenë në 2012, në Shqipëria ka qenë vëndi më problematik pas Armenisë. 2012, tani? 2012. Pas abortin selektiv, jam një sërë dokumentarish, ne thonim se na vërshun ka që televizore ndërkomtare në zyrë, vinte kjo Gjermani, Arte TV, Franco Gjermani, vinin shumë televizore dhe bënin të temë. Dhe ishte, sepse
nuk lejohet të bësh ti abort mbas javës 12. Ato dhe është një thik me depresa për gruar. Dhe aq më tepër të vrasësh një fëmijë mund ta abortosh vetë se ke arsyet e tua apo jo se është për gjinin, për gjinin. Dhe sot ekziston dhe kjo ka dalë një ligj shumë i fortë. Gjinin është ja kriminal. A kriminal është po. Është kriminal. Edhe njak, ka ligj, ka ligj, ka ndeshmëri, shteti e ka ngritur, por ka korrupsion të papa, ka mjet që s'kan pikë ndërgjegje, s'kan ndërgjegje. Gjysë është mohabeti aty korrupsionit që folën për spitalet të para 90-s që do ta flasim një herë tjetër bashkë. Dua t'ju prezantoj tani me një burim të madh pjellorie. Po që është i vërtet. Dhe ka ndodhur burim i madh pjellorie. Ju lutem regjia, ma mundsoni pak kronikën e Report TV-s për atë zonjën që ka 10 fëmijë. Ka pas shumë. Si e? Si e? Që kemi? Si ke qenë? Bashkë shorti. Shumë mirë. Si është nëna? Po si po ata akoma nuk e stabilizuar mirë, për arsye sepse është duan pirë se ka probleme me ushqyer. Do ta lëm duanin tash se do rrisin fëmit. Po bebi? Bebi është mirë. Bebi është mirë, bebi 10, 3800 e ka lindur, i ka 10 fëmijët. Por bebin do e kemi ne këtu në kujdes, maternitet, në gjitha ato, kështu që. Kjo rroj. Faleminderit. Është diçka e bukur të kesh 10 fëmijë. Tani i fundit është Floriani. Floriani. Pra, resti është i madhi? Po. Muhamedi, Gjergji, Anila, Resuli, Joana, Jonela, Beqar. Po këtë pse e ke vënë emrin Beqar apo Besiana dhe Florian? Ju uroj. Katerina është 31 vjeç. 31 vjeç me 10 fëmijë. Shkon ju më? Bravo Katerina, bravo. Jo, ky është një rekord që ne do kujdesemi për ju. Dakord? Katerina, do bëjmë një marrëveshje bash. Ne do të ndihmojmë edhe te shtëpia, edhe këto problemet që ke me dritat e me gjitha me radhë, do bëjmë një mbledhje fondesh do i përfshin gjitha institucionet. Por ti një gjë do më hapësh fjalën sot. Duhan nuk kam. Dakord? Nuk pim duhan se kemi fëmijët për pikë. Edhe na duhesh ti efort, ndërkohë që edhe bashortin do të gjejmë vend pune të mirë. Ti do jetë. Ti pas me jetë. Faleminderit. Hajde, rrof shkruaj. Hajde, respekt e Katerina. Mos di flok, lotë janë lotëzimis. Hajde. Mirë. Shumë mirë, Bile. Ta ulanti më mallën gjen. Se kërkon një motor. E shikoj një herë duke kafshuar kastravecin, një herë duke bërë me laç, një herë në maternitet. Kjo që ka brillante fare. Çfarë do ndodhte me këtë zonjën 31 vjeçare në kohën e diktaturës? Do t'i ishin dekoratë. Ja pra se tani një lloj. Merrte edhe një lop në disa rastë. Edhe tani më i vjet me lop. Qumshi apo mishi? Kjo mishi kurta çumte. Kam përshtymin që qumshi. Mund të them qumshi. Lop mira. Një lloj, nuk ka ndryshuar, është ajo që thash fillim. Kos dhe kos i dhaje dhe pijes, kështu që nuk ndryshon sigurisht të gjitha. Në atë kohë ishin përmbajtja ndryshon forma. Filmi se ti përmende dhe koincidenca është fantastike. Taulanti kërkon një motor film. Po për këtë e nxorra pra. Po pra, dhe Taulanti kërkon një motor film, më thon qëllimi i filmit është t'u thot grave që bëni fëmijë, domethënë, sepse familja në film është që një çift që kanë një fëmijë dhe gruaja është pianiste, do të ndjeki karrierën, nuk do të bëjë fëmijë dytë. Mja parë do një motor se s'bën lagja të gjithë i thonë po bëja një kjo zemën. Dhe gjithë morali fabulës është që në fund fare ajo dhe e bëjnë fizis ka ku të shkojnë. Taulanti 10 motora. Dhe pa tjetër. Dhe Taulanti tani i thotë bravo që bën 10 fëmijë. Por në atë ko ishte, pra simulohesh kjo prirja për të bërë sa më shumë fëmijë, sepse më shumë fëmijë do të thotë që të kishe më shumë ushtarë për në bërë dhurat dheun, punëtorë, për ndërtuar fabrika, ara, kantiere. Dhe, domethënë, predikoj jeta me më shumë. Sigurisht un vet kam qejf të kem shumë fëmijë, arsye se s'kam shumë. Po jo të më thot njerëj bëj. Domethënë,
Problemi është që fëmijët ishin plan, më thënë plan kombëtar ekonomik, projekt. Ishin projekt. Pra, domethënë fëmijët ishin sepse ka nevojë shteti për forcë punëtore, për forcë punëtore. Domethënë fëmia nuk ka identitet në vetvete, pra bëj fëmijës është mirë që të ketë njerëz dhe është kënaqësi, domethënë po. Ishte çështje planifikimi. Ka ndryshuar pyetja e fundit, ka ndryshuar raporti i gruas me dje dhe sot? Me gjitha këto që shohim, apo kemi të njëjtën situatë, po janë fshehur disa gjëra? Ka ndryshuar. Ka ndryshuar. Për mirë, për keq, pastaj mund ta bëjmë analizën, është shumë e thellë. Ose për të dyja bashkë. Por kemi për të dyja bashkë, por kemi një kontrast shumë të madh të grave sot. Kemi një grua tetë evropiane, kemi një grua po, dhe kemi një grua evropiane. Që sër, kemi po, kemi kategori gra, që janë gra evropiane në kuptimin më të plot fjalës, në bërjen e familjes, karrierës, imazhit që kanë etj etj. Sa janë është tjetër punë, po ka. Nga ana tjetër, kemi një make-up të tmerrshëm të shoqërisë në përgjithësi dhe sidomos të gruas. Sepse ke vajza aty që vishen me barkun jashtë, me ashtu, po ato nuk kanë absolutisht asnjë identitet, mendime dhe veprimi. Ato janë vazhdojnë të jenë në tutelën o të dashnorëve të fortë që kanë me lek dhe i forcojnë që të ngelen ashtu kukulla plastike pa asnjë lloj identiteti ose drejtohen nga baballar dhe vëllezër që duan t'i çojnë diku në rrugën që ato mendojnë. Ashtu si e mendojnë ato, po jo si e mendon ai. Domethënë, dhe pastaj ke ende gra që vuajnë nën tutelat e një mentaliteti shumë që është larg realitetit kohës. Kemi, kështu që Shqipëria për mua është një vend që ka shumë kështu make-up ose mbules. Nuk është një vend real që ti e shikon dhe thua ky është problemi, ky është nuk është ashtu. Nuk e zbulon dot më njëherë Shqipërinë. Sa është akoma vend me një vitalitet kriminal, më kupton? Është kjo... Shqipëria është po ta gërmosh, çfarë nuk zbulon në Shqipëri? Çfarë nuk zbulon? Thagma, mrekullira, paradokse. Situata humoristike, fjabeske, paradokseve. Tek situatat më tragjike, rënqetëse, do të thoja, kështu që Megjithëse Ergysi është pedagog dhe mund të japi një mendim më shumë për të reja. Po ka dhe një vanitet, jo, të themi që manifestohet tek aparenca. Ka ndryshim sigurisht. E shoqërisë shqiptare në të gjithë format, sigurisht edhe te gruaja, ky vaniteti i sforcuar me çdo kush për të pasur një pozicion social me pra nga një realizëm socialist në një realizëm kapitalist. Siç e kishin Zygmunt Polke me Gerda Richter. Pra nga, të themi, idealisht, Kilica apo Shijaku tek Polke apo tek një... Realizëm demokratik. Kapitalizm, do thoja. Socializm i ri. Nuk ka një realizëm demokratik. Për shaka. Do shas ka demokraci. Realizëm është shumë e bukur në gjitha format. Absolutisht, po. Unë dhe vetën përmëndja 2-3 artiste shqiptare para 25-ës. Kjo është Febra, që kemi artistet e korqës, duan në Athin, Sofia Zengo, Papa Dimitri Zengo. Dhe Andronici, Antoniu, dy motrat, dhe të bijat Evangeli Zengos. Kemi skulptoren, artisin nga Kabaja, Kristina Koljaka. Kemi Rakoljaka, Zengo, kemi dy artiste në Shkodrë që nuk i kujtoj në këtë moment, po kryesisht ka qenë Shkodra dhe Korça. Që... Pra, edhe kemi... Kabaja e kanë nxjerrur. Kabaja pa dyshim, Durrësi, Tirana, pra ka pasur një mundësi femra shqiptare, po kanë studiuar kush në Firenze, në Romë, në Athinë. Sigurisht që ka ndryshim shumë të madh, shumë gjëra janë patjetër për mirë sepse gruaja ka fituar lirinë që nuk e kishte. Ka një keq konceptim shpeshherë me lirinë. Shpeshherë thuhet që komunizmi solli lirinë grave sepse i çliroi nga, më themi, nga robrimi prej mjedisit familjar apo shoqëror i zonës së shtëpisë. Në fakt, unë e thash vetë që kjo është një lloj mënyre për ta nxjerrë nga tutela familjare nën tutelën e pushtetit dhe të politikës. Ndërkohë sot ajo ka dalë nga tutela e pushtetit, ajo ka të drejtën të vishë si dojë, të jetojë si dojë, ndërtojë jetën e vet, do të thonë brenda pra ka drejtën e zgjedhjes, brenda mundësive për të zgjedhur. Por nga ana tjetër, unë shoh një lloj mungese emancipimi për të, sepse për mua emancipim nuk do të thotë thjesht të bësh çfarë shef televizor, do të thonë, dhe ti thua që jam evropian. Por emancipimi, pra ti ta kesh këtë liri në funksion të vetes tënde. Unë shoh që shumica, ose adoleshentëve, apo të rinjve, po themi,
keq kupton lirinë sepse mendojnë që thjesht duke imituar këngëtare apo ku diun është liri. Në fakt sot gruaja për mua është robruar në një variant tjetër, është robruar tregut, është robruar konsumit, është robruar komercit, është robruar televizionit, është robruar instrumentet e cilat në fakt janë gjithashtu kontrolluese për shoqërinë, pavarësisht se jo nëpërmjet një kontrolli politik nuk të kontrollojnë me ku diun spiun, me sigurimin e shtetit apo me polic. Por ama të kontrollojnë duke ndërhyr tek shijet e tua, tek mënyra se ti e kupton botën nëpërmjet informacionit, nëpërmjet produkteve të botës së konsumit. Pra të krijojnë nevoja. Po, dhe kam thënë shpeshherë për shkakun gratë sot në media duhet nëse të bën për shkakun të bukura, duhet dhe kjo është shumë problematike çështja e të shikuarit gruas vetëm estetikisht. Kjo tike e vrarë e masakrë. Nuk ke probleme, vetë. Në për botë, por Shqipëri është akoma më jo shumë në botë, nuk është definicion. Domethënë, këtu kanë mjafton ti është bukur, edhe ja një budallaqi, perspektivë feministe, shikuari te gruas si si objekt estetik është robërues për gruan. Është objektivizim, është objektivizim dhe i ke shkatruar atë që ka të bëjë me dinjitetin. E shikon objekt. Unë kam thënë për shkakun në media gratë vdesin herët, pse vdesin herët sepse është aq ashpër kjo lloj ekonomie saqë të merr të shfrytëzon, të shtrydh dhe të flak. Ju falenderoj shumë për bisedën, jeni shumë të mirë, edhe ju andej që na ndiqni, kujdesuni gjithmonë për çdo lloj gjinie efemerore që keni pranë jush. Dhe le të lexoj një poezi të Alda Merinit. Ta lexoj. Alda Merini ka shumë. E jashtëzakonshme. Shumë, shumë. Shumë mirë.